Presidenti i Republikës Ilir Meta ka publikuar fakte të reja për atë që ai e quan gru shteti. Meta, bashkë me këshilltarin e tij Bledar Dervishaj, kanë sqaruar për qytetarët se si në fletoren zyrtare është publikuar emërimi i artavorësit në gjykatën kushtetuese vetëm me një shkresë së Ministrisë së Drejtësisë. Kjo, sipas Metës, është tërësisht e paligjshme. Presidenti i Republikës tha se sorat nuk do të bëhen kur shqiponja dhe i ftoi shqiptarët në tubimin e 2 marsit. Këta nuk e din akoma se ky është i popull shqiponjash dhe sorat kur nuk do të bëhen shqiponja dhe shqiponjat do mblidhen gjithë këtu në 2 mars për ta bërë gjithë Shqipërinë kuqezi. Dhe nuk i ftoj këtu unë shqiptarët për të ardhur për president. Presidenti është në rregull, s'ka asnjë shqetësim as merak. Për veten e tij. Aq më tepër për Ilir Metën. Unë i ftoj për fëmijët e tyre. Shqipëria nuk do të bëhet më kur as më vi dhe as më vri. Do të bëhet kuqezi, duke filluar nga këtu ku është edhe gjithandej. Meta u shpreh se çdo ditë presidenca do të publikojë fakte të reja për grushtin e shtetit.